Pas prajmit, meriton një kiqi dhe Riola Doçi u përfshin në një debat të ashpër, shkaku bë betimin që bëri Meritoni, duke përmendur djalin e tij si për të theksuar që nuk e konsideron fare lojtare Eriolën dhe Rozën. Ishte Eriola, e cila u revoltua duke deklaruar se Meritoni përdor fëmijën për lojë. Betohen për kokën e djalit tim Loarit, nëse të llogarisë lojtare në këtë shtëpi ty dhe Roza Latin, tha Meritoni. Sa i shpifur, kaq poshtë rënë si lojtar ju drejtua Eriola. Është e imja, ti flet për fëmijën tim, ju kthye më pas Meritoni. Barazon kokën e djalit tënd me mua dhe Rozën. O i vogël, ha fjalët e tua. Djalin e fut në lojë. Por ty ka më vlerë unë dhe Roza sesa të përmendësh emrin e djalit tënd për një copë situatë. Vijoj ti thoshte më pas Eriola. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.